Ungjilli i ditës. Edhe erdhi në Nazaret, atje ku ishte rritur. Dhe si pas zakonit të ti, hyri në sinagogë ditën e shtunë dhe u ngrit të lexoj. Edhe ata i dhan librin e profetit Isaia. Dhe si hapi librin gjeti vendin ku ishte shkruar. Shpirti i Zotit është mbi mua, prandaj më leu me vaj. Më dërgoi t'u jap lajmin e mirë të varfërve, të shëroj ata që kanë zemrën të thyer, tu predikoj sklevërve liri dhe të verbërve hapjen e syve, dhe të dërgoj ata që janë në mundim në liri, të predikoj vit të pëlqyer nga Zoti. Edhe si mbylli librin, ia dha shërbëtorit dhe ndenjë. Dhe sytë e gjithë atyre që ishin në sinagogë, ishin duke shikuar mbi të. Edhe zuri t'u thoshtë atyre se sot u përmbush ky shkrim në veshët tuaj. Edhe të gjithë dëshmonin për të dhe çuditeshin për fjalët e hirit që dilnin prej gojës së tij dhe thoshin: A nuk është ky i biri Josifit? Dëgjuat Ungjilli i ditës sipas Lukait, Kreu 4, vargu 16 deri 22. Comente um dia. Të dashur më Krishtin dhe miq të Ungjillit, sot lexojmë nga Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 4, vargu 16 në vargun 22. Për para se së bashku të fillojmë komentin e ungjillit, le të themi lutjen përkatëse. Zot njëri dashër, bëj që shkëlqejnë zemrat tona drita kulluar e njohjesë nisate, qerë sytë e mendjes sonë për të kuptuar mësimet e tua ungjillore, jep na dhe frikën e porosive të tua të lumura, që pasi të shtypim të gjitha epshe trupore, të mundim kalojmë një jetë shpirtërore, duke menduar, duke bërë gjithë ato që të pëlqejnë, se të jenë ndriçimi i shpirtrave dhe trupave tanë, o Krisht Perëndia ynë, e ty ta drejtojmë lavdim bashkë me Atin e panisëm me shpirtin e tërshenjtë, të mirë dhe të bërës tani e përherë e në jetë i jetëve. Amin. Pra, si thash, sot lexojmë nga Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 4, vargu 16 deri në vargu 22. Vargu 16 na thot, edhe erdhi në Nazaret, atje ku ishte rritur dhe si pas zakonit të ti hyrë në sinagogën ditën e shtunë dhe u ngrit të lexoj. Pra, Zoti Jezu Krisht erdi në Nazaret, në atë vënd, në atë qytet Zoti ishte rritur, sepse aty ishte shtëpia e Josifit, prandaj edhe Zoti Krisht quhet Nazaretas, por Zoti Krisht shkoi në sinagogë, e kemi thënë dhe tjera që sinagoga ishte një godin ku mblidheshin judenjtë të shtunave, dhe ata lexonin një pjesë nga shkrimi dhe dikush i pari i sinagogës ose një skrip e interpretonte. Është shumë e rëndësishme të shikojmë se si Zoti Jezu Krisht e shfrytëzonte sinagogën, edhe sinagogën e vendit ku ai ishte rritur, pavarësisht kushteve që ajo mund të ishte. Pra ai bënte një jetë të devotshme si një besimtar jude dhe është shumë e rëndësishme kjo për neve, ku vetë Zoti Jezu Krisht i biri i Perëndis e kishte zakon pra të shkonte çdo të shtunë në sinagogë, aq më tepër neve
duhet kemi këtë zakon të mirë të shkojmë çdo të dje në kish, pra të kishërohemi. Kuptohet që vajtja në kish nuk është thjesht një dëshirë, por është një detyrim shpirtëror dhe është shumë e nevojshme, sepse pa kishërim ne nuk mund kemi shpëtim. Por vazhdojmë edhe lexojmë më poshtë. Dhe vargu 17 thotë: Edhe ata i dhanë librin e profetit Isaia dhe si hapi librin gjendin vendin ku ishte shkruar. Dhe këtë na i thot vargu 18. Shpirti i Zotit është mbi mua, prandaj më leu me vaj, më dërgoj të u jap lajm të mirë të varfërve, të shëroj ata që kanë zemër të thyer, të predikoj skllevre liri, dhe të verbrave hapi në syve, dhe të dërgoj ata që janë në mundim në liri të predikoj vit të pëlqyer nga Zoti. Pra Zoti Jezu Krisht kërkoi librin e profetit Isaia dhe e hapi në atë vend dhe vendi ku lexoi Zoti Krisht ishte kapitulli 61, vargjet 1 deri në vargun 2. Në këtë profeci të profetit Isaia pikturohet me fjalë profetike çlirimi i popullit Izraelit nga Babilonia dhe mërgimi i tyre nga Babilonia përsëri në tokën e premtuar. Dhe profeti Isaia këtë e quan si një vit jubilar, sepse në qovë se ne lexojmë tek Levitiku, aty na thuhet se çdo 50 vjet judejt duhet të festoni një vit jubilar dhe në këtë vit jubilar ata nuk do të mbillin as nuk do të kornin, pra do hanin ato çfarë gjenin në përara dhe nga kursimet e tyre dhe aq më tepër ky ishte një vit jubilar ku judejt duhet të falin borxhit njëri tjetrit, por duhet të lironin edhe sklevrit. Pra mund të themi ishte një vit paqe si për popullin, po ashtu edhe për vetë tokën. Por pavarësisht se profeti Isaia e tha këtë profeci që do realizoi në emigrimin e Izraelitëve nga Babilonia në tokën e premtuar, përsëri ky vit jubilar, pra ky vit i paqes për popullin, po dhe për vetë tokën, nuk ishte i plotësuar tërësisht tek populli Izraelit, sepse në kohën kur Zoti Krisht erdhi tek populli Izraelit, toka e Izraelit ishte e pushtuar, pra në fundrën e Romakëve, por dhe vetë populli ishte në gjendje shumë vështirë, në gjendje të vështirë ekonomike, por në gjendje të vështirë shpirtërore dhe shëndetësore. Prandaj Zoti Jezu Krisht e përsërit këtë profeci dhe aq më tepër thot që ajo u përmbush sot në veshët tuaj. Dhe këtë na i thot vargu 20, dhe si mbylli librin, ja dha shërbëtorit dhe ndenjë dhe syt e gjithë atyre që ishin në sinagog ishin duke shikuar mbi të. Edhe zuri të thoshte atyre se sot u përmbush ky shkrim në veshët tuaj. Zoti Krisht tha që sot u përmbush ky shkrim në veshët tuaj, se vetë Zoti Jezu Krisht ishte ai që do ta realizonte këtë profeci dhe patjetër këtë profeci do ta realizonte vetë Zoti dhe me anë të kësaj ai ishte duke treguar veten e tij si Zot, por patjetër që njerëzit nuk do ta kuptonin këtë gjë. Vetë Zoti Jezu Krisht erdhi si Mesia, si Krishti për të marrë problemet e mëdha që kishin prekur të gjithë njerëzimit gjatë gjithë historisë së vetë njerëzimit dhe kjo na tregohet tek populli Izraelit. E para është varfëria. Këtu nuk flitet fjalë thjesht për një varfëri ekonomike, por për një varfëri shpirtërore, pra për të ungjillëzuar të varfrit, pra njerëzit e kishin humbur kuptimin e jetës dhe Zoti erdhi për të dhënë lajmin e mirë tek njerëzit e varfër në mendje, për të shëruar ata që kishin zemër të thyer, pra Zoti erdhi për larguar trishtimin nga njerëzit dhe sklavërin, erdhi për të shpallu shlirimin e të burgosurve, që do të thot për të shliruar ata nga sklavëria, dhe këtu nuk bëhet fjalë për një sklavëri e dukshme, e njeriu mbi njeriu, por sklavëria e mëkatit dhe sklavëria e djallit për njeriu që e ka fuqin tek mëkati, erdhi për t'i dhënë të parin të verbërve, dhe këtu është përshërimin e sëmundjeve, por mbi të gjitha erdhi për t'i dhënë sy shpirtëror njeriu që ai të shikoj rrugën e shpëtimit, dhe rruga e shpëtimit është vetë Zoti Jezu Krisht, që tha, unë jam rruga, unë jam e vërteta dhe jeta, ose një vend tjetër thot, unë jam drita e botës, dhe kush beson tek mua nuk do eci në errësirë, por do ketë dritën e jetës. Erdhi për shliruar përsëri të shtypurit, dhe kuptimi i kësaj është më i thellë, jo
ajo shtypje që ne shikojmë rëndom, ku njeri u shtyp të afërmin e vetë, por shtypjen që vjen nga tirania e djallit tek njeri u. Pra, Zoti Jezu Krisht erdi për shishruar njerëzit nga problemet shpirtërore, por edhe problemet trupore dhe shoqërore. Të gjitha këto janë të mundura vetëm në Zotin Jezu Krisht. Pra, zgjidhja e gjithë problemeve që ne hasim është në Krishtin. Është për të theksuar se në leximin e Zotit Krisht të profecisë së profetit Isaia, ai e ndalon profecin dhe nuk e vazhdon tërsisht vargun e dytë. Po thot, të shpall vitin e hirit të Zotit dhe nuk vazhdon, si që është në profetin Isaia, dhe ditën e akmaris të perëndiston për të ngushulluar tërë ata që pikëllohen. Kjo ka një domethënie, sepse ardhja e Zotit Krisht për herë të parë në botë, ishte një ardhje për shpëtim. Ashtu si u tha edhe në nxënësve ti, biri njeriu ka ardhë të shpëtoj dhe jo të dënoj. Por, pa tjetër që kjo kohë quhet viti i pëlqyer nga Zoti ose koha e hirit. Pra, mbasi të kaloj ky vit i pëlqyer nga Zoti, ky vit jubilar, siç ishte kuptimi në ligjin e dhjatës vjetër, pra një vit ku do faleshin të gjitha borxhet dhe dëshiroshin gjithë sklevrit, pra është koha e hirit që ne e jetojmë dhe marim mëshirën dhe faljen nga Zoti, do të ketë edhe një ditë, si vazhdon dhe thot profeti Isaia, dhe ditën e akmarës të perëndison për të ngushulluar ata që pikëllohen. Pra, thuna flitet për ardhjen e dytë të Zotit Krisht, që do të jetë një ditë hakmarje, por edhe shpëtimi dhe shpërblimi për gjithë ata të cilët janë pikëlluar nga vuajtjet e padrejta në këtë botë. Shikojmë që mëshira e Zotit na jepet si një vit, kurse gjykimi i Zotit na jepet si një ditë. Prandaj të dashur më Krishtin, edhe në kishën ton ortodokse, lexohet ky ungjill sot, që është dita e parë e muajit shtator, por për ne të krishterët ortodoks, dita e parë e muajit shtator është fillimi i vitit kishtar dhe quhet fillimi i indiktit. Kisha ortodokse ka kalendarin e saj dhe metodën e saj për llogaritjen e kohës. Përmes këtij kalendari i drejton njerëzit besimtarët në ciklin e lutjeve dhe përkujtimit që cakton viti liturgjikal. Siç thamë, viti kishtar fillon më 1 shtator dhe përfundon më 31 gusht. Dhe vitin kishtar ne mund ta mendojmë si një pamje të shërbesave dhe të kremteve gjatë një cikli prej 365 ditës, pra nga shtatori deri në fund të gushtit. Qëllimi i vitit kishtar është që të kujtoj besimtarve mësimin e ungjillit dhe ngjarjet kryesore të historisë së krishterë në rrjedhën e përcaktuar. Në kishën tonë ortodokse ne kemi 12 festa në vitin liturgjikal. Kemi pastaj edhe të kremtet të tjera, që janë dhe të kremtet e shenjtorve, dhe gjithashtu viti liturgjikal ka për qëllim të orientoj lutjen dhe të ndikoj një jetën tonë, dhe ky vit kishtar, me të gjithë festat e ti të kremtet, është një predikim mbi misterin e dashurisë hyjnore, dhe në këtë vit liturgjikal, ne jemi thirrur të kujtojmë të rjetën e Zotit Krisht, që nga ungjillizimi te Krishtlindja, nga u i bekuar deri tek Pashka dhe nga Pashka deri tek Pentekostia. Përmes këtyre të kremteve ne nxitemi të bashkojmë veten tonë me Krishtin në lindjen e tij, në vuajtjen dhe në triumfin e tij. Shumë mund të themi që viti liturgjikal kishtar sjell Zotin Krisht tek ne nga lindja deri në shtatin e plot të njeriu të përkryer. Dhe mund të themi kjo është një përsëritje, sepse sa herë që ne hymë në festat ose të kremtat e mëdha kushtuar Zotit, Zotin Shëmëri shenjtorëve, patjetër që ne marrim një kuptim të ri, por marrim edhe një bekim dhe hir të veçantë. Për shembull, të jetosh të kremten e një shenjti, është të jetosh një hir të veçantë që derdhet nga Perëndia tek ai shenjt dhe që vazhdon tek neve. Pra, në të njëjtën mënyrë, ky hir derdhet tek neve në festat kushtuar Zotit ose kushtuar të shenjtës. Kështu në mënyrë të mistershme, kujtimi i jetës Zotit hyjlinses dhe shenjtorëve është një përsëritje e jetës së tyre, e cila shfaqet tek neve, por që ndikon tek neve me anë të hirit të Perëndisë. Dhe kjo na ndryshon, na transformon duke na bërë të ngjashëm me Zotin Krisht,
ë, si pas irit, të ngjashëm me ilincën, të ngjashëm me shenjtor. Prandaj, ka një domethënë të madhe viti liturgjikal kishtar, që si shtam në fillim, fillon në këtë të ditë të partë të shtatorit, edhe kisha në këtë ditë i lutet Zotit duke thënë o kryetari gjithësis, që ke në dorë kohë dhe sina, bekoje kurorën e motit, pas mirësisa të Zot, dhe ruaj popullin dhe shtetin tonë me ndërmitimet e linces dhe shpëtonë. Prandaj të dashur më Krishtin, letë kërkojmë nga Perëndia një bekim të veçantë për këtë fillim të ri të këtij viti kishtar, pra të jetë një vit i pëlqyer nga Zoti për ne, që do të thotë që ashtu si Perëndia e dërgon hirën dhe mëshirën e tij, edhe ne duhet i përgjigjemi këtij hirë, që në gjuhën e besimit quhet sinergji, pra ai që ecë në rrugën e ngushtë të virtutit, duhet vazhdoj të shtojë virtutet e tija, por edhe ai që është mangur nga kjo rrugë dhe ka rënë, duhet të ngrihet me pendim e rrëfim dhe kështu të shfrytëzojmë kohën e mëshirës së Zotit para se të vijë dita e gjykimit. Dëgjuat komentin e Ungjillit.